Ju bëj thirrje. Deputetëve, kryebashkiakëve, zyrtarëve me rekorde kriminale të çfarëdo partie qofshin, t'i japin dorëheqjen nga postet dhe detyrat që mbajnë. Askush nuk do të mund t'i shmanget dekriminalizimit. Edi Rama gënjen vetëm nëse mendon se duke lëshuar ndonjë aty këtu sa për të hedhur lumin, do ta mbyll këtë betejë. Duhet ta di se është në shënjestër si arkitekt i kriminalizimit, në shënjestër të opozitës, publikut, partnerëve. Kjo është një valë që nuk ndalet, është një kaos mbar popullore për jetën, për nderin, për dinjitetin, për zhvillimin, për integrimin. Në këtë kuadër, përpjekja e turpshme për të mos vendosur në kalendarin e punimeve të parlamentit projekt ligjin e propozuar nga opozita për dekriminalizimin dhe amendamentet shoqëruese kushtetuese do të marrë përgjigjen më të vendosur nga aksioni i kombinuar i grupit parlamentar dhe i Partisë Demokratike me qytetarët shqiptar. Duke nisur nga dita e nesërme, Komisioni i Dekriminalizimit i kryesuar nga Lulzim Basha do të nisë shqyrtimin e nismës paraqitur në parlament për të hequr çdo alibi të kryepërgjegjësit për dekriminalizimin, për mos futjen dhe mos diskutimin e këtij ligji në seancë plenare.